Roma Avokatisë Elbasan sot mbështet bojkotin e gjithë seancave gjyqësore sipas vendimit numër 1 të datës 11/6/2022 të dhomës kombëtare të avokatisë. Këshilli kombëtar ka vendosur që të bojkotojnë gjitha seancat gjyqësore me përjashtim të masave të sigurimit nga data 14 që është data sot deri në datën 17 që bie dita premte 17/6/2022. Atëherë, për ditën e sotme në gjykatën rrethit gjyqësor Elbasan do gjykoheshin rreth 120 çështje, 120 çështje, të janë të gjitha të anulluara. Vetëm masat e sigurimit që mund të jenë 3-4 masa sigurimi që janë të domosdoshme dhe ato nuk do të ndërpriten. Sa i dëmton kjo qytetarët, të cilët ju mohohet shërbimi? Qytetarët në këtë rast qytetarët dëmtohen shumë. Në rastin sepse rrethi gjyqësor Elbasan është shumë i shtrirë, ka një shtrirë afër nga Qafthana deri në Rrogozhin dhe nga kufi me Beratin dhe deri në tunelin e Krapës. Pra, duke parë gjithë të hapësirë territoriale të shtrirë nga rrethi gjyqësor Elbasan, do thotë që edhe qytetarët që kanë pasur gjyqje kanë ardhur dhe nuk kanë marrë shërbimin sot për faktin se bojkoti i dhomës kombëtare të avokatisë dhe gjithë dhomat të avokatisë ka bërë që mos bëhet asnjë gjyq. Çfarë kërkoni sot thirrja juaj? Thirrja jonë sot është që KLG-ja, qeveria të mos miratojë vendimin e KLG-s për ndarjen e re hartën e re territoriale. Pasi ajo bie në kundërshtim me shumë konvente ndërkombëtare dhe me ligjin për drejtat e njerëzit. Nëse nuk do marrë zgjidhje këtë problematikë, cilët do të jetë hapi juaj rast? Dhoma kombëtare na ka njoftuar që do të intensifikohen bojkotet deri në ndërprerje totale. Deri tani ne presim çdo lloj urdhri që na vjen nga dhoma kombëtare e avokatisë, nga Këshilli Kombëtar, ata po monitorojnë çdo dhomë avokatie, sikur se edhe kjo e Elbasanit. Unë sa po erdha në mëngjes, bëra verifikimin që ka avokat që po dalin jashtë kësaj, konstatova që nuk ka asnjë avokat i cili nuk mbështet bojkotin e seancave gjyqësore. Dhe kjo do vazhdoj, ne do ta monitorojmë deri në me korreksime të mëdha këto lloj vendimi të dhomës kombëtare të avokatisë. Faleminderit. Faleminderit.